Profesisht, Babën e kom pas 93 vjeç, edhe u këthyn shpet nesit. Në 6 mars u këthyn shpet. Edhe kam do shkjet edhe tu shku për pjet, këthym në ora mi cajdar, të dhe mos më i mejtësin, se i plak në ovin. Êshtë një mejtë, e gjithë në thashirë një shko dhramë. I tha sërbisht që ky i gjallë të teti. Ai baba që i ka një me vesht vetë. E sojnë roket, nuk e di. Bravo. Do më thonë... Dhe i gjallë të teti, baba i ka një sërbë të thonë. Unë kësha posë dëshirë është një njëri që ka desht me orë, me ndimu, me ndonë dim. Nëse s'ka bëhe e ka emrin, dhe më thonë e me në lotë, që shtu e thirin. Ti për pëse e nje. Kësha përpëzu me thirë me Skype, se këta kena përpon si surpriz, a është në Bruxelles, nuk është Kosovë. Pra se me thirë, kom me vazhdu dhe me bisedu edhe shumë rrjedha të luftët që ashtë. Luftët e ashtë nuk ka përfundue bam tam, por ka qenë pozicionit të tilën e ka caktue bata hunë. Bata dhem kanë të shpija e parë, daja ushë, edhe bata hunë, pas shpis kërësurë që e kanë postë, jenë pëzitur. Une, Bilolli, shëkipi, pashkimi, jemi vendues pjesën veri ure të shtepio, dhe batë të rifat, ose të komandon dhe legendar. Atu, une pashkimi e kemi postë, kanë një mitër lesë. Bilolli, Alia e kanë postë, kanë një automat. Dhe, ka pjesa përëndimurë, nga Klina, kanorë, armiku sërëpë, njëherë e nërë, gjonë jam shtërakishtë, bje qovë, ne kemi hishtë. Gjonë e që së kërkushtu e në qënë thonë po. E dhe më në bashkimi, i lolli, i kemi pas kemi të rëzënirë, dhe kemi gjuë në të orë që jënë metë si kur dujtë nërë. Qa që i kuhe, kanë sulmu, kanë qenë dhe garoja në në të pojshme të shpijas bëzit komendantit, kanë gjubi pjesës veri jure, lindë jure, që nësë kemi po. Këtë atë qëremi dhe në kanë ro kretë shpijës, po foti i shumat të i mas qërsh, te kërë jëmë dojtë për rrefë dhe këmë ditë që avu, po mirë. Por është interesant që kur kemi vendus me rollë për shpis basit komendotit që dëndon. Për shpis komendotit në bërë qejf, kësë deshmo. Ato në kështër guja për baruti, për hilmi, për të ligjuti kanë gjuhet. Edhe, është interesant, një kufe mi bono. E kanë zhje që kipi një kufe. A kumpi, asë kumpi, dhe jëmë shku në lëmë, asë kumpi ujë. Se se kumë ditë që, se është mi thurë, të se mi rëmë. Po, është interesën që familja komendonit, jashtë për gjithësi, është luftu në shumë shpija. Zedija e për mjane, a e për Serita, për shpisë fundë dhe rinë kry. Këmë po, kërë vëra, Serifi, dobej që mojë, e ka porra e me sy, në fund shpijav të jashave, të një plep, shifën mas plepi, me një aftërmat, a ka tentu, a në ka por një vendlum, a ka tentu në sirtivisht, veqë në rejtë, zisë hopa,